mund na thoni se pse keni dalë sot në shesh? Ne kemi dalë për aktin e dhunshëm që policia e shtetit kreu dje kundër aktivistëve të Aleancës për mbrojtjen e teatrit për pa motive, pa arsye dhe ne gjykojmë që kjo është një dhunë psikologjike që pastaj u konvertua dhe në dhunë fizike e qëllimshme e policisë shtetit për treguar forcën e saj, për të na intimiduar e para për treguar forcën mbas vrasjes së djalit dhe për të bërë ç'është mundur që ne të tërhiqemi nga kjo luftë 3-vjeçare, paqësore, duhet ta theksojmë këtë. Ishte një dhunë e pastër dhe mbasi pa motiv i vun prangat arkitektit Tit Seranaj, ndaluan dy aktivistë tjerë, njëri ishte koreografi Donald Martini, një figurë e njohur që pikërisht dije fitoi një çmim për koreografinë e tij në Los Angeles në me të gjithë vendet e botës dhe çfarë kërkoni konkretisht? Ne kërkojmë, ne duam të tregojmë me këtë protest. Jo, ne kemi kërkesa konkrete, kemi dalë sot me një deklaratë ku themi që duhet të procedohen penalisht punojësit e policisë që kanë gjuajtur me shkel në fytyr, i kanë gjuajtur me shpull një arkitekti në fytyr, përveç se ky është një veprim që dënohet nga ligji, është dhe një veprim përdhunus psikikisht. Dhe është një vepër penale. Dhe i kanë marrë celularin në rrugë, është një tjetër vepër penale se celulari mbasi i është shoqëruar në komisariat, në bazë të ligjit e merr dhe pastaj shikon se si e qyshe tek. Do keni protesta të tjera, prisni njerëz. Një sekond ta sqarojmë deri në fund, sepse edhe vetë shkarkimi dhe procedimi penal të drejtorit të policisë, që policia e shtetit i kthehet qytetarëve dhe të mos veproj politikisht për të ndaluar protestat, të shkoj të kapi kriminalët, sigurisht që do kemi protesta të tjera. Problemi i vetëm është që ne këto protesta i kemi zgjatur në kohë për të treguar, për të formuar një mendim. Nëse ne do duam të provokojmë tani dhe të përleshemi me policinë, kjo është një tjetër kapitull. Deri më sot mjetet tona paqësorë nuk e kanë dhënë rezultatin e tyre. Policia ka çuar më tej dhunën e saj, jo vetëm psikologjike, po dhe ka goditur. Dhe sigurisht ne do protestojmë deri në pikën e fundit. Do protestojmë deri sa të fitojmë drejta tona, nuk mund të vlasim për politikë nëse s'kemi drejtën themelore, lirin me ca njerëz të blerë, si që janë ata që shikonin brava. Zoti Budina, ju falenderoj. Faleminderit juve.